Ose me fshi, me la, me qep, me kuros. Po ti bëhë sa ti u me fimu jesh me ti, po ti shisa ta. Duke që t'boni puse, të turin një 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 për jetë. Po të bëhë përgjithi. Po të bëhë përgjithi. Dhe, puna është për shumë se, më ka pranuk shumë si që jam. Ure, po. A më ka pranuk, nuk do ngele një ashtë ti, dhe ashtë si e një. Ta një, po themi që e një është djali mirë i mirë, po jo të mos plasi. Po pra, se s'ka fëllë farë për sotë, vazhë. Manush, në konceptin social, betë bojë ose një rrugash, një rrugash në tojza, një rrugash në tojza, ka të psikozën e njeri u që është i shkathët, dalavere, në fund të ditës, jo, në fund të ditës që është me rëndësishme bën para. Pra, në psikozën tonë sociale, betë bojë është ai që është merë gomonen, rezikon, riskon, në tabire një përzet, nërsa një djallë i shkolluar, një djallë i qepë që jeton me një rokë shteti ose me një rokë modese, në psikozën e femrave nuk është ai që ndjerëqime nga quri. Pra, tendentët e fundit, vajzat në përgjithësi, moshat e reja, bëjnë logari. Ky ka këtë bencin, ka kushtuar kaj. Edisir të shumë shumë. Dhe këto para i ka bëjnë në të loj forme. Dhe të ti bledi ku e fund vetën. Vetëm më përgjithë. Nuk të jeba të sigurin që kërkom ti. Në mes, jam të isha që i good boy edhe bad boy, të anë një good boy është ai djali i mirë që t'jep siguri, që t'jep afrimitet, që ti në prandë jeshe sigur. Nuk t'a jep adrenalinën dhe kimin që mund të t'a japi direkt në mënyrë imediate këj bad boy, i tili është shumë i dëshiruar nga femrat, është pak narcis, letë themi, her t'a jep dashurin, her t'a merë, dhe kjo nuk është e shëndeshme. Unë si pa me, dhe se do zire, dhe qarë kam pasu zire të mija, gjithmonë kam anuar të këdjem të mirë dhe gentila. Po nuk ka lidhje me ekonomin që të tabledi. Ska lidhje me ekonomin? Jo, nuk ka lidhje me ekonomin. Po me emin, ska lidhje me ekonomin? Jo, nuk ka. Po qarë ti do marrë një djallë që... që ka një gjaj që stile mirë në lagje, nuk i ndihet zëri dhe do të lini pa bukë të dyra. Djallë e dukuar, e qëson e biznesi, bledi se e keni bërë gjithë shu, si kur quna dhe që ka nek, merë vetë me drogë, merë vetë me punë të pisa, nuk është shtuar, nuk është kështu. Ka dhe djemë të cilë, nëse i mësirë, nuk është problemë të një. Nuk e bine qa republike e të ti, po shkatërsia në këtë vend, në këtë kryeqytet për këthet në para. Sa më i shkatë të tje, aq më i zoti për të filluar një vërkuna, për të për një vërkuna, për të për një vërkuna, për të për një vërkuna. Sa njëri me drogë nuk përkëtëm. Tje që i shkatë nuk do të me përkëtë me drogë. Qa ide ke për të diferencët, tani shiftu? Bad boy, good boy është për provokim.